Në Tiranë nuk ka kaluar pa jehonë vrasja në Pejë aktivistit të lidhjes demokratike të Kosovës Tahir Zemaj. Politikanë Shqiptarë ashtu se dhe të gjitha reagimet e deri tanishme të përfaqësuesve të bashkësisë ndërkombëtare nuk kanë dyshim se vrasja është një krim politik. Në fakt komentet e tyre u bën publike pasi në funeralin e ish-kolonelit të Farkut u deklarua se bandit që shkaktuan ngjarjet në Vlorë në 97-ën po kryejnë tani në Kosovë vrasjet politike. Pikërisht në funeralin e Ahmet Krasniqit, ministrit mbrojtjes së qeverisë Kosovës, unë kam deklaruar që ky është një atentat i tipit të pastër komunist. Dhe edhe vrasja e Tahir Zemajt është në vazhden e këti atentati dhe disa atentateve tjerë që janë bërë. Unë e marrë më tepër në kontekstin që rrymat cilat shkatruan Shqiprinë ose forcat tila që shkatruan Shqiprinë kanë filluar të zotrojnë edhe logjikën e akmarrjes dhe të shkatrimit të në Kosovë, që do të ishte shumë negative përveç zhvillimet politike në Kosovë dhe për atë çka që kërkojnë të gjithë së bashku forcat politike të Kosovës. Dhe në këtë aspekt unë mendoj që patjetër jo vetëm duhen prerë urë dhe lidhje së krimit që ka ekzistuar në Shqipëri dhe në Kosovë që ka pasur një lidhje, por nga ana tjetër besoj që forcat politike të Kosovës duhet të gjejnë një vullnet për të kapërcyer momentet të vështirësive që ato kanë pasur gjatë luftës dhe duhet të ecin vetëm në rrugën e mirë kuptimit për të ndërtuar ardhmërinë e Kosovës. Vrasja aktivistit të lidhjes demokratike të Kosovës është dënuar edhe nga Ministria e Jashtme e Shqipërisë, e cila ka shprehur besimin se un mik do të zbulojë autorët e këtij krimi të shëmtuar.